Zjarfikësi dhe të tovës në të ardhme nuk do të kem problem që të intervenojnë edhe në ndërtesat të larta. Kjo pasi që përmes një donacioni nga mërgjimtarët në Zvicër, janë siguruar dy palshkall lëvizese për nevojat e zjarfikësve të tetovës. Këto shkall të gjata 23 metra do të shfrytëzojnë për shuarjen e zjarreve në ndërtesa shumëkatëshe në tetovë, ndërsa nevoja për këto shkall ka qenë e kamotshme. Ky donacion është mundësuar nga mërgjimtari Blerim Selmani nga fshati Gjurgjevisht i Kostivarit, i cili jeton dhe vepron në Zvicër. Pra nga kërkesa jonë e kamotshme, duke menduar në të mirë të qytetarëve të Tetovës dhe rrethinës, ishte një kërkesë jashtëzakonisht e madhe, ku kërkonim nga organet kompetente si komuna që neve të na furnizon me shkallë për ndërtesa kolektive, apo më mirë të them për ndërtesa të larta, për të intervenuar së më shpejt dhe të jemi më efikas në intervenimet tona dhe për evakuimin e banorëve në ata ndërtesa. Kështu që me kërkesën tonë në u plotësua kjo kërkes nga ana e komunës dhe në bashkëpunim me një bashkadetar tonin i cili punon dhe vepron në shtetin e Zvicrës, që quhet Blerim Selmani nga fshati Gjurgjevisht, të cilin e falemndrojmë shumë në dërgimin e këtyre shkallëve me të cilat janë me motor dhe janë shkallë të cilat mund të intervenojmë deri në katin e 6 apo të 7, me qenë si janë 23 metra që hapen. Duhet them që me donimin apo donacionin që zotriu në fjalë që përmenda Blerim Selman, njësia territorial kundër zjarit në Tetovë është e pasuruar me dy par shkallë të cilët na i dërgoi zotriu dhe janë jashtëzakonisht të vyeshme apo të nevojshme për njësinë territoriale kundër zjarrit në Tetovë. Kryetari i komunës së Tetovës, Bilal Kasami, ka falendëruar kompaninë Alberti nga Struga që i solli në Tetovë, si dhe kompaninë Bula Trans për shkarkimin e tyre me makineri speciale.